Komisioni Disiplinës dënon ashpër dhunën ndaj gjyqtarit ansor Ilir Tartari pas ndeshjes të së shtunës Flamurtari Vllaznia. Disiplina pezullon nga pjesëmarrja në aktivitete sportive administratorin e klubit Vlonjat Sinani Drizi me 18 muaj, ndërsa dënimet e ashpra kanë marrë edhe zyrtarët e tjerë të Flamurtarit. Trajneri Ardi Behari është pezulluar me 5 ndeshje, ndërsa me 18 muaj është pezulluar Ardian Ciruna. 8 ndeshje pezullim ka marrë Ardian Luka dhe me 2 ndeshje është pezulluar Luan Birçaj. Flamurtari si klub është dënuar me 1 milion lekë të reja gjob dhe me zhvillimin e 2 ndeshjeve në fushë asnjanëse. Anësori Ilir Tatari ka bërë kallëzim penal pas ngjarjes, ndërsa i ashpër për këtë rast ka qenë edhe reagimi i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe shoqatës së arbitrave. Ndërkohë, klubi Vlonjat dhe vetë Sinani Drizi kanë lajmëruar se do të apelojnë vendimet e disiplinës, pasi projekti i nisur nuk mund të ndalet këtu. Disiplina ka marrë edhe një tjetër vendim. Përfundimi i afatit kohor për të shlyer detyrimin për 100 milion lekësh të vjetra Karshi ish futbollistit të saj Gjergji Muzaka ka detyruar komisionin të heqë 3 pikë ekipit të Tiranës nga renditja aktuale në kategorinë e parë. Sidoqoftë, ky vendim nuk e rrezikon ngjitjen në superiore sezonin e ardhshëm, sepse ka diferencë të ndjeshme pikësh me Bylysin e vendit të dytë, plot 13 pikë. Rreziku qëndron mbi Tiranën vetëm nëse nuk e shlyen Muzakën pas një afati të dytë. Atëherë do të hiqen 6 pikë të tjera nga renditja.